Torta e 100 vjetorit babzonit. Erdhi ja dhuroi goca e vet, u bof 200 vjeç. E valla. Ramazan Rushi nga fshati Mazha e Madha i Krujës po feston 100 vjetorin e lindjes. Ka 6 fëmijë dhe 10 ranipër, mbesa, stërnipër dhe stërmbesa. 30 vjet më parë u mbi shikimin. Prej asaj kohe kryen shumë pak aktivitete, por verbëria nuk e ka penguar të ushqet dhe të vishet vet. Ka një memorjet fort, kujton me detaje kohën kur ishte partizan. Para partizan, kam qenë i shkath shumë, i ishe i shkath, në me zdo në rrëmë dalë pare e bëshin, nuk ishe frik heqër, për parë, një pare, për të filmu se, kam qenë. Mban ment me përpikmëri dhe këngët që këndon të gjatë luftës. Partizani lë pashkote, Come on, push, come on, për kontributin në luft ka marrë dhe një dekorat që ruan e nda. Dorata nusja një për të ti, thotë se një qindë vjeqari e ka ndimuar për i tjene katër fëmive. Ta nia jo po jash përblen duke shërbyer. Kam 35 vite 17 vjeqe që kam marrë këto, unë kam jetu me këte. Kam lidhë katër fëmije dhe këm kanë i shumë i kam rrit. Edhe unë kur le vetëm dirë sa jetën kë. Një qindë vjeqari nuk vuan nga s'një sumundja. Familjarët mendojnë se veç geneve në jetë gjatësi në Ramazanit ka kontribuar dhe mënyra si ushqet, me perime, bulmet dhe rral konsumon mishë.